Jemi këtu për të angazhuar për të realizuar një integrim sa më dinjitos të gjithë jetimve të Shqipërisë në gjithë proceset e zhvillimit të vendit dhe të integrimit të shqiptarëve dhe ikosisht edhe të vendit në Europë. Në këtë drejtim, në themel të gjithë angazhimit tonë të ardhshëm edhe qeverisës do të jetë pikërisht punësimi dhe punësimi për jetimet